Kanë për ta marrë dënimin, andaj sillen në gjykatë me masa të rrepta sigurie. Janë këta të akuzuarit në rastin e njohur si Badovcit, të cilët do të dëgjojnë vendimin e gjykatës themelore të Prishtinës për ta. Qysh në fillim të shpalljes së aktgjykimit, kryetaria trupit gjykuesu tregoi se janë fajtor, por jo për përgatitjet e sulmit terrorist, siç i kishte akuzuar prokuroria Drita Hajdari që mungoi në seancë. Kanë kryer veprën penale në bashkëkryerje, shtytja për kryerjen e veprave penale terroriste në tentativë. Rikualifikimi i kësaj vepre u bë pasi gjykata supreme e kishte rrëzuar aktgjykimin e themelores dhe apelit që peste pandehurit i kishte dënuar me 49 vite burgim, një vit më parë. Tani gjykata themelore këtë dënim e ka ulur në vetëm 18 vjet e 4 muaj burgim për të gjithë të akuzuarit. Të akuzuarin Beslik Latifi e gjykon me dënim me burgim në kozgjatje prej 4 vite e 6 muaj. Gazmend Halitin në burgim me dënim me burgim në kozgjatje prej 3 vite e 6 muaj. Milazim Haxhiaj dënim burgimi 3 vite e 6 muaj. Enis Latifin 3 vite e 6 muaj. Të akuzuarin Fehmi Musa i shqipton dënim me burgim në kozgjatje prej 3 vite. Fehmi Musa është dënuar vetëm për veprën penale të ofrimit të ndihmës, por avokatja Beslik Latifit që u dënua më së shumti në këtë rast u shprehe pakënaqur me këtë verdikt. Jemi të pakënaqur me këtë shpallje dhe me dënimin që e kanë shqiptuar trupi gjykus dhe njëkohësisht do të bëjmë ankesë. Por me i kënaqur me këtë përfundim doli avokati Bajram Tmava, veç se ky tha se nuk ka bazë ligjore që këtyre të dënuarve të vazhdohet masa paraburgimit në këtë kohë. Paraburgimi nuk është dashë të vazhdohet. Nuk ka asnjë kusht kondit ligjore me cilën parashifet që paraburgimit vazhdohet. Veçmas kur dënimi është shqiptu për të gjithë të akuzuarit nën 5 vjet. Bashkë me këta 5 të akuzuar me 11 korrik të vitit 2015 ishte arrestuar dhe Betim Ibrahimi, por që ai ndodhet në Arrati. Këta të pestit u patën kapur të kliqeni i Badovcit dhe më pas u patën akuzuar për veprën penale, përgatitje veprës penale të terrorizmit, por që tani gjykata themelore i ka rikualifikuar veprat si pas vendimit të gjykatës supreme.